Mirëmbrëma të nderuar shikues, kudo që ndodheni. 24 vjet më parë në Paris, nga delegacioni i Kosovës, ishte nënshkruar marrëveshja e Rambujes, ndërsa ishte refuzuar nga delegacioni i Serbisë. Mirpo, për të ardhur deri tek ky nënshkrim, kishte qenë një rrugë gjatë, një sfidë shumë e madhe për shqiptarët dhe një këmbgulje e bashkësisë ndërkombëtare për të bindur delegacionin shqiptar që drejtoi nga kreret e ushtrisë shtetërore të Kosovës për ta nënshkruar këtë marrëveshje. Për prapaskenat e konferencës së Rambujes, për rrugëtimin e delegacionit shqiptar për në Francë, për presionin që e bënin amerikanët e britanikët dhe në përgjithësi shtetet e grupit të kontaktit për marrëveshjen dhe të ardhmën e Kosovës në atë kohë, do të flasim pas pak me tre mysafir të cilët kanë qenë pjesë e konferencës së Rambujes: Mehmet Ajrizi, Rambuja dhe Dugagjin Gorani. Fillimisht do të ndjekim një kronik që me pika të shkurtra sjell për ju informacione për konferencën e Rambujes. Me 18 mars të vitit 1999, 24 vjet më parë, delegacioni i Kosovës që merrte pjesë në konferencën e Rambujes e kishin nënshkruar këtë marrëveshje për t'i dhënë fund gjakderdhjes në Kosovë, ndërsa pala serbe e kishte refuzuar. Fillimi i konferencës së Rambujes ishte paraprin nga shuttle diplomacia prej disa muajsh nga ana e diplomatëve amerikan, pas së cilës pasoi publikimi i propozimit të marrëveshjes së paqes, mbi përmbajtjen e së cilës ka pasur kundërshtime serioze nga përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë. Në ceremoninë e hapjes së kësaj konference, përveç delegacioneve të Serbisë dhe të Kosovës, ishin prezent bashkëpresidentët e konferences, Hubert Vedrin dhe Robin Cook, ndërsa mbledhja u hap zyrtarisht nga presidenti i atërshëm francez Jacques Chirac. Pas plot 17 ditë të grindjeve në kështjellë pranë Parisit dhe vetëm një takim të përbashkët mes dy delegacioneve, delegacioni i Kosovës, me gjithë kundërshtimin e ashpër nga përfaqësuesit e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, në parim e pranuan marrëveshjen. Grupi i kontaktit vendosi të vazhdojë negociatat mbi një zgjidhje për krizën e Kosovës me 15 mars në Paris. Atëherë kreu i delegacionit të qeverisë serbe, Ratko Marković, tha se takimi në Rambuje nuk dha rezultate, sepse ai nuk filloi nga temeli, por nga kulmi. Delegacioni i shqiptarëve të Kosovës kishte pranuar në parim një projekt marrëveshje mbi zgjidhjen e krizës së Kosovës të propozuar nga grupi i kontaktit. Delegacioni i qeverisë serbe gjithashtu në parim ka pranuar propozimin, por me një kusht që të mos lejohen trupat toksore të NATO-s në Jugosllavinë e atërshme dhe forcat ndërkombëtare në Kosovë të jenë nën kujdesin e Kombeve të Bashkuara. Raundi tjetër i bisedimeve për Kosovën u mbajt me 15 mars në Paris dhe përfundoi me dështim pas vetëm disa ditësh. Me 18 mars, dy delegacionet nënshkruan marrëveshje të ndryshme. Delegacioni i Kosovës nënshkroi një marrëveshje e cila ishte ofruar nga negociatorët ndërkombëtar, ndërsa delegacioni i Serbisë ka nënshkruar propozimin e vet për një marrëveshje politike, marrëveshja për vetëqeverisje në Kosovë. As në përpjekjen e fundit, më 22 mars, i dërguar i posaçëm amerikan Richard Holbrook nuk ishte arritur ta bindë presidentin atërshëm të Republikës Federative të Jugoslavisë, Slobodan Milošević, për të pranuar marrëveshjen për Kosovën dhe vendosjen e trupave të huaja në Kosovë. Dy ditë më vonë, më 24 mars, NATO filloi bombardimin e Jugoslavisë, e cila pas 78 ditësh rezultoi në tërheqjen e forcave jugoslave nga Kosova, si dhe vendosjen e trupave paqëruese të NATO-s në Kosovë. Pra, të nderuar shikues, pasi kishin nënshkruar marrëveshjen e Rambujes, delegacioni shqiptar, siç po shihni edhe në foto, nga Kosova, sigurisht delegacioni ynë, ndonse kishin pasur të ktheheshin në Kosovë me aeroplan ushtarak francez për shkak të situatës shpërthyese dhe të luftës, ata kishin marrë rrugën për në Tiranë. Kolegu ynë, gazetari Aslan Bajrami, e ka përcjell të rrugëtim të cilin ju ftoj ta ndiqni.
20 mars 1999, këtu nga Parisi, delegacionin nga Kosova, u nis për në Tiranë. Në fakt, fillimisht ishte para parë që ky delegacion të udhëtonte për në Prishtinë, prej nga edhe kishte ardhur në këtë takim, i cili zgjati rreth një javë, mirë po rrethanat tepër shpërthyese në Kosovë kushtuan që fluturimi i avionit ushtarak francez të mos ateroj në Prishtinë, por në aeroportin e Tiranës. Minuta këtu në aeroportin e Rinasit është ulur aeroplani ushtarak i Francës, i cili sapo ka sjellur delegacionin e Kosovës në bisedimet e Parizit, ku siç dihet me 18 mars është nënshkruar marrëveshja për paqen dhe veçqeverisjen e Kosovës. Pas konsultimeve që ne kishim zhvilluar në Kosovë dhe pas marrjes së qendrimit të opinionit kosovar për të nënshkruar marrëveshjen, ne nënshkruam marrëveshjen kalimtare për të armën e Kosovës në Pariz. Konsideroj që kjo marrëveshje do të jetë një marrëveshje e qëndrueshme dhe shpresoj që do të realizohet në Kosovë, do të jetë një marrëveshje e cila do t'i hapë perspektivë Kosovës, po që se neve jemi të bashkuar, po që se neve do t'a fuqizojmë rezistencën tonë. Faleminderit. Të ndërruar shikues, patët mundësi të shikoni dy kronika, kronikën për marrëveshjen e Rambujez dhe kronikën tjetër kthimin e delegacionit Kosovës nga Parisi, pra pas të nënshkrimit të marrëveshjes në Tiranë. Dhe sot pra do të flasim në këtë 24 vjetor pra të nënshkrimit të marrëveshjes së Rambujez, do të diskutojmë me tre mysafir për prapaskenat, për marrëveshjen, për gjithë ato që ka ndodhur, domethënë në Rambuje, me tre mysafir të cilët kanë qenë pjesëmarrës në konferencën e Rambujes. Zoti Mehmet Hajrizi, misër në studio, kënaqësi që të kam në studio. Rambuja, me mua në studio është i cili ka qenë dhe ish antar i shtabit përgjithshëm të ushtrisë qendrore të Kosovës, misër në studio. Dhe Duka Gjingorani, pjesëmarrës në konferencën e Rambujes. Ndërkaq zoti Mehmet, ju keni qenë antar i delegacionit, domethënë sa unë e di. Fillimisht duhet ndalem, ndoshta për shikuesit do të ishte interesant, shkurt,
ato ditët kur jeni bërë gati për me shku në, në Rambuje, si ka qenë organizimi delegacionit, zoti Hajrizi? Ka qenë fillimisht me probleme që në aparent dukeshin të pakapërthyeshme, domethënë pengesat, sepse nuk po mund të themeluhej një ekip, siç e quanim atëherë, ose delegacion i unitetit, që të fliste me një zë në, në Rambuje. Ky farë sindromi tek ne ka pas gjatë shumë gjatë për para dhe duket që ka ardhë deri në kohën tonë. Të dhe 24 vjetë pas kemi të njëtë probleme, apo jo? Kështë problemi parë. Bashkësia ndërkombëtare në një farë mënyre arritën që të bashkohen dhe të krijojnë një unitet karshi çështjes së Kosovës. Po shqiptarët nuk mund të arrinin këtë objektiv. Dhe kjo, mbase edhe e shtynte vetë procesin, ta themi tash Rambujes, mund të ishte një proces dikun tjetër. Po, megjithatë, u bë një kompromis, a? Një kompromis edhe një gjithë përfshirje. Zotë Hajrizi, më falë, ishte një, të themi, një rivalitet në ndërmjet kraut paqës dhe luftës, apo kush më këndë, më thënë, nuk mund të bëheshin bashkë në këtë kuptim? Nuk mund të bëheshin bashkë të përfaqësuesit e paqes me të luftës dhe të paqes me të paqes. Do të thonë, ishin të gjithë kundër gjithëve. Që i bjen, aty ka qenë Recep Çosja. Kjo është tash e të mëshme, do të thonë, vetëm ta thot njeriu, se le më ta imagjinoj, në një kohë vendimtare për Kosovën, në një kohë tepër të rrezikshme për Kosovën, kur njerëzit nuk pranojnë të heqin dorë nga qëllimet shpeshherë meskine për një bashkim, një interes përgjithshëm, ishte ta them me fjalën më të butë, e çuditshme. Megjithatë, u arrit kjo dhe në qoftë si u arrit. Hym në punën personale tash të secilit, unë kisha një problem të shkoja në Rambuje. Çfarë problemi? Kisha caktuar antarë e delegacionit, por nuk kisha pasaport. Rambuja mund të shkonte edhe pa pasaport. Unë nuk kisha mundësi, sepse nuk më kishin dhënë pasaport, që kur kam dalë nga Burgos, së më kam dhënë pasaport, kur? Serbia. Më që dhe edhe ajo u rregullu. Një çështje tjetër që na doli pengesë ishte që përfaqësuesit e Lëvizjes Bashkuar Demokratike dëshironin që në delegacion të kishin edhe Ukshin Hoti. Ukshin Hoti ishte atëherë në Burg dhe nuk po mund të arrije që ajtë liruhen nga Burgu për të shkuar në Rambuje. Kështu që pjesa e delegacionit nga LBD-ja ishte jo sikur të tjerët me 5 antarë, po me 4, sepse kishte mbjetë veni zbraz i Ukshin Hoti. Ukshin, po. Bo, kjo ka qenë ajo, nga këndvështrimi i antarëve delegacionit të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, zotëri Buja, çfarë organizimi, çfarë është dashur ju që ju të pajtoni që të shkoni bashkë në Rambuje? Realisht, kjo gjë ka fillu bukur herët, ndikun në barim qërëshorit ishe fillim të koriku të 98-ës, kur një treshtë evropiane, të patë ardhë në Kleçkë, u takua me Jakub Krasniqin, Fatmir Limer dhe isha dhunë pjesat saj ati takimi dhe na patëm provokuar bukurën, me thonë drejtër, se ju s'keni forcë, ju jeni tepër minor, krasim me forcat e Serbisë, e tjera, tjera, dhe nuk mund në bëni gjë, tjera, por në fakt, sa në nëzorën harpalakun, se thonë, dhe Jakub Krasniqin po ju thotë të shikoni, a mund na ndanë ju për të vdekë për lirinë e Kosovës? Po jo, termeni herë ndroj e sapi. Jo, po na kesh kuptuat e tjera, sepse ne e kemi qëllimin e mirë që t'ju tregojmë se si duhet bërë e tjera. Po qëfar duhet bërë, po të tregu? Tha, po ju do t'ishte mirë të mendoni për një konferencë ndërkombëtare, eventuale që mund të bëtë për Kosovë, dhe tash këtë gjë duhet t'a mendoni mirë. Dhe a jeni t'gatëshëm të shkoni një konferencë ndërkombëtare që do bëtë e në kasë për Kosovë në diku në botë, nuk e dim ku. Dhe Jakupi po kështu ju thash, shikoni, ne jemi të gatshëm të shkojmë prapa diellit nëse ka nevojë për lirinë e Kosovës. Pastaj biseduam pak më zakonshëm, pak më qetë, sepse në fakt ushtrua pastaj biseda, por fillimisht ishte shumë provokuese. Pastaj vajtja ardhjet
të njerëzve të ndryshëm, veçanërisht të Chris Hillit atëherë, tek ne kanë qenë të shpeshta, dhe asnjëherë ne nuk kemi mohuar që nuk do të shkojmë në konferencë të caktuar. Por, ishte problemi gjithmonë i asaj se si do të realizohej, si do të strukturohej krejt delegacioni i Kosovës që do të shkonim në një vend të caktuar që akoma se dinim se ku do të jetë. Dhe pastaj u caktuar Rambujeja, por në fakt a kishte ngërçe në UÇK se kush do të jetë në. Me thënë drejtë fillimisht po, por më pastaj duke pas parasysh peshën që kishte ajo konferencë e mundshme që do të organizoj, pastaj lëshimet ishin më të mëdha, domethënë se ose ishin më fleksibël në këtë gjë dhe ju patë më thonë që miqve tanë ndërkombëtar që mendoni ju pastaj ne do të jemi pajtuam me këtë gjë, por do të jemi pjesë serioze e delegacionit. Nuk e kemi thënë atëherë që do të jemi pjesë udhëheqëse ose prietare, por që do të jemi pjesë serioze atij delegacioni që do të përfaqësohet në një konferencë të tillë. Po. Zoti Gorani, nga këndvështrimi ju keni qenë djalë 31 vjeçar, atëherë gazetar, dhe po merrni pjesë në një konferencë, do thotë historike për Kosovën. Ndoshta konferenca e parë që ka ndodhur në histori që është diskutuar për Kosovën në aspektin ndërkombëtar. Çfarë ndjesi ka qenë për ty të marrësh pjesë në këtë ky organizim më të shkuarjes, domethënë për jetimin yt se gazetarët din nga njëra dhe mi pa gjërat nga një kënd vështrim tjetër. Pa i unë atje më shku si personel teknik. Teknik, po. Po, ke qenë gazetar, domethënë po, gazetari vren gjëra. Në po. Jetën reale. Po. Po kemi qenë antar të komisionit për informim, dy bashkë. Mandej gjatë konferences. Edhe ke përkthy garantat, se anglishtën e ke e njoftë mirë. More shkru, more përkthy. Po, dhe. Po, ajo ka qenë kohë kur dorën zemër personalisht në sekundici do tjetë konferencë historike. Ajo më avonë po konferencë historike. Po. E kom di që është një konferencë nërkomtare ku une përshka këtë lidhjeve që i kom pas ma heret me një pjesë të shtabit përgjithshëm, e kom pas mundësin, e mande edhe nderin, që të bohen pjesë e një përpjekje e kashtë madhe. Mirë po ajo që e tha, zoti Hajrizi është absolutisht e vërtet, edhe ajo që ka qenë përshtypje e parë, kur është bohë bashkë delegacioni kosovarës e delegacioni shqiptarë që i thëjshën atje, ka qenë fakti që jo të gjithë e përjetonin në mënyrë të njëjtë peshën e situatës. Kanë qenë kohët, ndoshta spaku për jetën time, kanë qenë kohët ma të ronda që i kom përndo njëherë, që i kom përjetu, pra ka qenë maja e luftës edhe maja e tragedive, e vrasjeve. Mirë po në situata tila, kur bëhet fjallë për bot kuptime, për qëndrime, e qebesa dhe për interese, aty e kom pa atë gatishmërin pa nevojshme për mos marveshje, grindje, për humbjet madhët, kohës, veç me mujtë me gjithë një mënyrë të koordinimit. Duke kush me kanë, do më thonë, drejtuësit e LDK-s me drejtuësit e Ushtrisë Shërimtare të Kosovës, edhe me të lë të kësaj partisë Regjepçosis. Që përthëm edhe një sen. Nëse për diska kësha mujtë mi falenderu, ose me qenë mirë njës për të gjithë pjesëmarsit e delegacionit Kosovar, Shqiptar, Rambujes, është fakti që përqeto 24-5 vjetë, kur kush prej tyne nuk o dalë publikisht, me i tregu qka ka ndonë pra paskena. Të gjitha këto pra paskena, me qenë se për një me amendej, që në këso situata politike, ishdesht gjithmonë me vlejt një proverb, një fjallë e urtë që e thojnë jashtë e ajo është kur mos pyt prej qkafit është të ndërtume ose prej qkafit është të prodhume salama, po me rëndësi është që është e shishme. Që është e shishme. Kështu që gjithë këto vjetë pjesëmarsit e këti delegacioni gjithmonë njën kujdes publikisht me ose pa bashkëpunim ose me ose pa vedije, gjithmonjën për kujdes që me prodhu një tablo të një uniteti shoqënor për shkak të një situate
tepër të ndjeshme dhe tepër të rëndë. Mendoj që ajo mund tjetë ka damtu nga një objektivitet të përshkrimit të situatës. Mirë po, mes objektivitetit përshkrues edhe rëndësis politike, mendoj që kanë bërë mirë që e kanë zedhë peshen edhe rëndësin politike të shpjegimit e jo pa tjetër me e tregu objektivisht krejt gazepin që e kemë po në ndërmje veti, gazepin që e kemë po në komunikime edhe me bashkësin ndërkombëtare, e mirë po nëse kthehemi me evoku, do të thotë kështu historikisht atë situatë, ajo ka qenë hera e parë për neve si shoqëni mendoj. Ka qenë situatë kur spaku në një gjojë jemi pajtu, ajo është që rrugdalja prej kësaj katastrofe, tragedie, shoqënore mund të gjendet vetëm përmes një bashkërendimi me aliat. Bashkërendimi me aliat gjithmonë nënkupton kompromise edhe durim të madh, meqense jo krejt aliatët janë aty për interesin tënd, po aliatët janë aty edhe për interesin tënd. Kjo këtu ka dallim. Edhe që kjo vetdije që na përshkojmë atje prej në një ambient edhe në një ngjarje prej të cilës nuk do të nxjerret maksimumi. Mirë po prej të cilës duhet të angazhohemi që të nxjerret optimumi. Kjo ka qenë mendoj unë një emnuesi si përbashkët për të cilën të gjithë aty në një mënyrë pajtoheshin përkundër dallimeve të mëdha e që besa edhe përkundër përplasjeve që s'kan qenë të vogla. Po. Tash duhet ndalem tek marveshja, zoti Hajrizi. Ju shkuat atje dhe u përballët me një marveshje që nuk ishte për atë për cilët kishte nisur lufta faktikisht. Pavarësia Kosovës dhe bashkimi me Shqipërinë. Kishim drafti i parë, drafti i dytë, si keni pas disa drafte që jo kanë prua aty, do të thonë, a? Gati drafti. Çdo ditë nga një draft. Mirë, po ajo që ka bërë dhe më të rëndësishme është ardhja e Madeleine Albrighti që ka qëndruar atje në shtjell, edhe shumë personaliteteve tjera, do thotë të shteteve të fuqishme të grupit kontaktit që kanë qenë aty. Do thonë ka qenë një konferencë serioze, por draftin që keni marrë nuk ka qenë ai që cilën ju keni pritur apo jo. Si keni reaguar, domethënë ju? Cili ka qenë komunikimi ndërmjet jush gjithë delegacionit? Çfarë duhet bëjmë tani? Le të shkojmë radhë. Po. Se ishin disa pyetje. E para, ne kishim marrë parimet e panegocioshme të grupit kontaktit para se të shkojmë në Ramoje. Dhe ato parime në kishin fut në një kornizë ne të cilën nuk mund të diskutonim. Cilat kanë qenë ato? Më shumë. Shkurt. Sikur që mund po të diskutohen sot këj plani evropian. Po. Në që të vjeqë. Me rënda dhe me rëndësishmja ishte që Kosova mbetej në kuadër të ish Jugoslavisë atë hershme. Do me thonë, ruhej teritori edhe sovraniteti i Jugoslavisë. Po. Kjo ishte e ditur që mërëpore. Dhe tash çka mund të dhirëm ne në brenda kësaj kornize ishte puna. Jo si ta them këtë kornizë, sepse nuk mund të... Ajo do më thonë ka qenë e pa negocushme. E pa negocushme ka qenë. Kur shkum atje, për neve nuk ishte edhe befasi pastaj, kur ata vendosnin çështjet gjithë një në kuadër të një federate. Po, si do qoftë, draftet e marveshjes që vinin, dhe i shuton në ai grupi politik, ku isha edhe unë antarja ti grupi, nuk ishin të njëjta. Dhe vinin herë ftoftë herë nxehtë. Ndonjë herë kishte diçka favorizuese për Kosovën. Herën tjetër pastaj i rëzonin për to këtë gjithë ato përmërsime që këshim bërë, gjithë ato ideje, ato te dhe ato që këshim nene, pika, që këshim futur në draft. Për të miratuar. Dhe kështu, draftet njëri pas tjetrit shkun, po thuja, deri në fund. Një përfundim i krejt këtyre bisedimeve dhe këtyre drafteve ishte jo i favorshëm sigurisht për ne, por ishte edhe më pak i favorshëm për Serbinë.
Dhe ndërkombëtarët mendojnë që kur nuk pajtohen asnjëra palë, atëherë jemi mirë, domethënë, ose kur pajtohen dy palë. Po jo vetëm njëna. Ishin tri arsye, tri kushte. Tre faktorë që ndikuan që ne të pranojmë versionin e fundit të marrëveshjes. E para, garantuaj hyrja e NATO-s në Kosovë. Po, dhe më trupat e NATO-s kanë qenë në Kosovë për me bë paqen. Ashtu. Po. Dhe e dyta? E dyta ishte përkohësia e vetë marrëveshjes. Marrëveshja nuk ishte një zgjidhje definitive, okay, po ishte një marrëveshje e përkohshme, tranzitore, që kishte edhe një afat. Dhe mirë është kur taktohen afatet kështu. Kishte një afat treveqar, më gjithë se nuk u respektua. Me fajn, jo vetëm ndërkombëtarëve, edhe tonë. Po respektu, se ka poshtë marrëveshja pas bombardimeve. Afati... Kur kanë fillu bombardime, s'ka pas më marrëveshje të rambujesk. S'ka vlet më marrëveshja rambujesk, sa unë e di. Apo, kanë betë plot ideje të marrëveshjes së rambujesk edhe në rezolutën 1244. Po. Dhe e treta ishte gjendja në teren e UÇK-s. Çfarë do ndodhte me ushtrinë shqiptare të Kosovës? Ishin me vjetra mijë, me qindra mijë tri që ishin gatshëm të mobilizoheshin në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Nuk kishin armë. As vetë ata që ishin tërmatosur, nuk kishin municion të mjaftueshëm. Dhe ne na duhej një pauzë, një pushim për UÇK-n, dhe tri vjetë ishin të mjaftueshme që ajo të ristrukturohej, të armatosej, të pregatitej më mirë për një luftë pas tri vjetëve. Këto tri arsye, këto tri fakte duhet pasur gjithmonë parasysh kur ne duhem të analizojmë rambujen dhe rezultatin e saj. Pas kësaj, a ka qenë ajo këmbullja e delegacionit të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, përkatësisht atëherë drejtuesit politik që ka qenë zoti Hashim Thaçi, që me qenë edhe një pik, dhe më thonë një aneks për referendum pas tre vitesh? Sa kjo që thot Mehmeti është e qëndrushme, por ishte një garant që e dha Albrajti, jo që ishte pjesë e marrëveshjes, që pas tre vjetës do mbaj një referendum. A ka qenë e shkrume jo? Jo, e shkrume nuk ka qenë marrëveshje. Do thot vetëm premtim ka qenë? Ka qenë premtim i zonës Albright, e cila e dini mirë që pas tre vjetën u dhe tjetë në mandatin që ishte, por me gjitha thene u dashke pranuar një gjëtë tjilë, dhe fati i UÇK-së se si do tjetë pas ati referendumit tjera, dhe në patëm thonë që do të transformohi në një gardë, si garda kombëtare a Jovës, atëherë, dhe nuk e kishim shumë hal të gjënë netë UÇK-t, për jo themë sincerisht, sepse në fakt hal i kryesor i Ushtrisë Qendrore të Kosovës, i shtabit përgjithshëm, ishte të fitoj kohë, të fitoj kohë për të armatosur, për të konsoliduar, për të strukturuar, për të vazhduar më të tje. Ishim krejtësisht të pasigur se do të do të diçka çfarë ndodhi. Bile, po e them edhe nga fillimi, ato 10 pikë që i fillimit kërë i morëm ne të UÇK-s, ajo ishte të merë, sepse ishte krejtësisht në kundër shtim me ato që për cilin ne luftonim, por në faktë, ne kishim halin të fitonim kohë për të armatosur. A thotë, zoti Buja, që ju keni nëshkruar një marrëveshje, do të thotë që Kosovën e ka qenë drejt me qenë brenda Jugoslavisë, pra? Ka qenë shumë e rëndë kjo gjë, ishte fati madh. A ju keni luftu për bashkim me Shqipërinë? Absolutisht, ishte fati madh i juni që nuk në nënshkoj pare tjetër, për ndryshe, halli jonë, përse ishte dhe njerë, ishte që të fitonim ko për të konsoliduar, për të strukturuar, akuma më mirë dhe për të armatosur. Pa, e keni ditur që në momenti që hynë trupat e NATO-s në Kosovë, nuk do të ketë më luftu? Kush i ka përmend trupat e NATO-s atëherë, në farë forme? Po jo, ka qenë aneks aty që... Gjitha këto gjëra kanë qenë lafe, muhabete. Ne kemi shkuar dhe kemi takuar edhe Gjeneralin Klerk në peshqe e UÇK-s. Pas asaj mos marveshës brenda delegacionit, kur një pjesë e delegacionit ishte gatshme të nënshkruajat marveshë që ishte faqe e zezë, di farforme, për fatin që në këshin këthy draftin e ditës parë, ndërsa pjesë e UÇK-s nuk donë të nënshkruante, kërkuam ne që të kemi një dy javësh që të vimë në Kosovë dhe të merim i veshë me komandante zonë dhe me ata që ishin istikame për të nënshkruaj pas të e marveshën për të mësë pasur vichkila, për të kemi të sigurt, dhe në faktë me gjasë, Albrightja erdi në kështilë pikrisht për shka kësaj të lashe, që të bindë pjesën UÇK-s të nënshkruaj marveshën, dhe pas të ikim e të tje, për ajo në faktë ishte shumë
miqësore në komunikim me ne. Dhe në fund të kur bisedum, ajo tha, shkoni i keni dy javëshin dhe kthenu atëherë me tërë forcën për ta nënshkruar marrëveshjen. Dhe kështu ndodhi faktikisht. Nuk ishte dy javë, ishte më shumë se dy javë, si ishte më rëndësi kjo. Por lehen për të shkuar në dy javëshë ishte nga vetë Albrajtja. Dhe për ju them një segment, se ajo i thirte me radhë, nga Hashimi, Jakupi, Gjaviti, Rama, etjerë, dhe kështu që ta bindim Hashimin si shef delegacioni që të nënshkruaj, me gjithë kur e pa që nuk bëhej ajo për faktin që kishim argumente plot për t'ju thënë dhe i tham të mos i rendisë ashtu se çfarë na shtyn që ne t'i besojmë absolutisht shefit delegacionit sepse jo rastisht kemi zgjedhur. Atëherë tha djemtë e mi, ka pas këtë shprehje gjithmonë, shkoni dhe kthenu në atë kohë kur merremi vesh dhe tani shuni marr vesh. Po. Zoti Gorani. Kissingeri ka thënë, e kam lexuar diku, që thot ajo marrveshje është projektuar për dështuar. Sepse ka qenë një aneks që ata e kanë ditur që Miloševiqi nuk e pranon. Aneksi ushtarak që ka qenë, ku thuhet që gjithë territori Jugoslavisë do të jetë, do thotë trupat e NATO-s do të lëvizin territorin Jugoslavisë edhe në tokë, edhe në ajër, nuk do të paguajnë taksa, do të jenë faktikisht territori Jugoslavisë do të jetë e kontrolluar nga NATO. Dhe ata e kanë ditur që këtë nuk do ta pranojë Miloševiqi. Dhe e kanë bë presionin të shqiptarët ta nënshkruajnë se e kanë ditur që ata nuk do ta nënshkruajnë dhe do të pasojnë bombardimet. A mendoni që kjo ka qenë strategji amerikane që mos të funksionojë kjo marrëveshje në shkut nga serbët dhe të vazhdohet me bombardime? Mund këtë qenë strategji e tyre edhe pse na se kemi ditë. Ju se keni ditë, po tash nga ky kënd vështrim, domethënë ajo që ka delegacioni kosovar e ka hetu gjatë kohës është që e ka pa që dy javë ditë. Ka shpenzu kohë pa nevojë në hartimin, draftimin, korrigjimin e marrëveshjes së Rambujes, pra atij dokumenti politik. Edhe tek javën e tretë, para neve shfaqet ajo që i thojnë aneksi ushtarak. Kur e kemi pa aneksin ushtarak, ne kemi pa që ata neve na kanë lënë 2-3 javë me humb kohë, realisht këtë, me siguri edhe për shkak të... Juve ju ka pëlqyer aneksi ushtarak, sigurisht apo? Aneksi ushtarak për herë të parë e përdor akronimin KFOR, Kosovo Force. Edhe për herë të parë flet për zhvendosjen ose vendosjen e forcave të NATO-s në territorin e ish Jugoslavisë. Jugoslavisë. Kjo nën kupton edhe territorin e Serbisë. Sotme. Jugoslavia atëhershme ka qenë Serbia, Malizia dhe Kosova, po. Edhe Kosova. Po veç edhe në Serbi, ka mund të ketë bazë ushtarake për shkakun. Do të thotë sipas kësaj marrëveshje. Marrëveshja ka qenë kësaj. Me pranimin e marrëveshjes aneksi ushtarak dhe marrëveshjes, Alianca Veri Atlantike, NATO-ja, e merë të drejtën dhe obligimin që të zbarkon në teritorin e ish Jugoslavis, me qëllim që statusi i ardhshëm speciali një autonomie të avancuar i Kosovës, ta ketë edhe një komponent të paqëruajtjes, edhe një komponent të një farë sigurie ushtarake, mirë po ajo që ne njohim sot si komanda e KFOR-it në Prishtinë, po që se ishë pranua e marveshje, e kishë pas e linë me sigurin batajnisë, se diku tjetër po. Kjo ka qenë e pa mundshme të pranohet nga ana e qeverisë atëhershme sërbe, marë parasysh logjikën politike të Miloševiqit edhe të krejt asaj skene politike dhe ideologjike. Tash, po që se ata kishin qenë mjaftueshëm racional, ndoshta edhe ka qenë dasht me pranu, mirë po për arsye cilat krejt na i dim këtu në Balkan, e për arsye cilat bashkësia politike perëndimore nuk mui kemi kuptu, Beogradi vendosi me refuzu. Na e dishim se Beogradi e refuzon, me qenë se na e njëshim edhe Miloševiqin, edhe logjikën ideologjike, edhe krejt atë qmendin e të nënvetave brenda shoqni sërbe. Mirë po, perëndimi u, që shme thonë, u stepke prej iracionalitetit që shpalosej para tyne nga ana e delegacionit sërb. Pra, si shi në gjendje me kuptu, deri sa, edhe sa lërgë mundet me shku logika iracionale e cila në atë kohë e sundej ke Balkoni. Edhe tash i vetëmi a shoqni racionale në atë kohë i shoqni a cila ish viktim, me qenë se vetë
fakti viktimizimit, ty t'i hap ke syt, edhe ishë në gjendje që me pa perspektiven politike edhe shoqënore, krejt ndryshe për e atyune që ishin në dominim të aparatit dhunës, që fare ishin sërk. Edhe une e besoj edhe zoti Ajrisi, zoti Buja, nuk mundemi pa kriju kësi analogji me kohën e sëtme edhe kohën e atëhershme. O shtepër me randësi nëse je në pozitën e viktimës, ose je në pozitën e shoqënisë dominuese se ajo po luaj ke rol në mënyrën që ti pishishe definicionin e asaj që ka është e arsyeshme. Po arsyeshmënia, serbe ka qene pa pritun për të gjithë botën, por jo për ne. Por jo për ju, se ju keni njoftë logikën e politikës në njëshim. Ne njëshim që kanë bo ata në Kroaci, në Bosne, ne e dishim qëfar forcë e erët është në kontrol të mendjeve politike në Beograd. Mirë po e kishim të pa mundun me a shpjegu të rësisht këto bashkësisë nërkomtare, mora Amerikante dhe dishin. Problemi ishte të qeveritë si franceze, italiane, të qeveritë gjermane, ato e kishin bindjen, ishin të binduna, prej Joshka Fischer e Hubert Vedrin, që Beogradi po atjetër ka me e pranu. Ne e dishim që qëtë aneks u shtarak. Nuk e pranon, Milošević. Që kë njeri që është aktualisht në pushtet në Beograd, nuk mundet mi pranu. Këto deri diku edhe Amerikante dishin. Kështu që mos në shkrimi... Kështu që mos në shkrimi i Rambujes nga ana Beogradit ka qenë shokante për krejt bashkësin politike... Për Evropa, si do mështë. Shumë të në Evropian. Ka qenë shokante. Nuk kanë mujtë me besu që do t'i thojnë jo. Edhe një pjesë e konsiderush me kësaj bashkësie, me zemër të thyme ka vendos me i qëndru prapa premtimit që në rast të mos në shkrimit nga ana e Beogradit duhet të nisën sulmet ajrore. Po, zoti Ajrizi, faktikisht mos në nëshkrimin i marveshën nga ana e palës sërbe e bëri këtë marveshë historike, sepse shqiptarët e nëshkruan dhe pasuan bombardimet. A mund të themi kështu? Po, mund të të dhe kështu, por me që da të unë me dojë që të pranohet... Se brendësia saj, më falë, brendësia saj, ajo që ka përmbajt, nuk ka qenë historike për shqiptarët. Të pranohet, mos pranohet, nga Serbia marveshja, të nënshkruajt, mos nënshkruaj, nga Serbia marveshja, epilogu dhe të ishte për sërje njajtë. Sepse qëllimi i Shtetë Bashkuarët Amerikës në rralë parë, pas të edhe Evropës e NATO-s, ishte që të shkon të kësaj rrugën dhe të nënshkoj. Dhe ata mund të të nënshkruunin. Po vetë hyrja e NATO-s këtu, do të bënd të historinë. Dhe epilogu dhe të ishte i njëjtë ose parafërsisht i njëjtë, pavarësisht se mund të kishtë ndoj vënesë, ndoshta në ndonjë qështje minore, po aty dështë ishte rezultatit, sepse ishte projektuar kjo rezultat. Se tush ishte përcaktuar, zdo mas nga Shtetë Bashkuarët Amerikës, objektivi ku donëtë të arrimte. Dhe kjo objektiv ishte shkëputja e Kosovës nga Serbia, pavarësimi i saj. Nuk lejonë në atëherë, që të bëhej bashkimi kombëtar. Dhe u qëkëja për shumëll kishte në betimin e saje, në programin e saje, bashkimin kombëtar, po dështë hiqët dorë, sepse ishte e pa arritshme në atë situatë atërë. Po qështja e pavarësis ishte pëthuja e qartë, edhe në takimet që këshëm pas para Rambujes, jo një po shumë, të pregatisis një konferencë në ndërkombëtare, ku mërë të pjesë kryesisht Christopher Hill, Petrich, edhe ndonjëherë Holbrook. Disë ka përmeni në takimet që kanë posë për shumëll me shtabën e përgjithshëm të ushtrisim të rarët Kosovës, po një kosisht këto bëheshin daras atëherë në grupe, sepse, si shtash ma erët, nuk kishte një unitet që të flitet me një ekip të vetëm. Dhe që atëherë ishte premtuar që qështja nuk mund të zgjidhët me një të rënë. Nuk mund të prejet gjithaj trungë, gjithaj lisë, me një të rëndë sopate, duheshin faza, duheshin etapa për të kaluar pasaj deri atje ku erdhëm të fund. Dhe ishte e mjaftueshme ne vetëm të kuptonim strategjin geopolitike të Amerikës dhe po edhe të aleatëve të saj, Evropian, që ne të besonim se qështja do të shkonte në atë
Në atë objektiv. Po. Zoti Buja, aty kanë qenë përveç, do thot, Amerikanët dhe aleatët perëndimor, kanë qenë edhe rusët përfshirë. Majorski. Po, Majorski ka qenë në këtë treshën e famshme, do më thonë, të Ramu. Gjallë. Nuk është gjallë. Sa kjo e ka forcuar pozicionin në sërbëve? Do thot, edhe pjesëmarrja edhe e rusëve në këtë konferencë. Po, kjo mirë që po e bëni këtë pyetje, po megjithatë nuk ka alternativë që pjesëmarrja e Majorskit atëherë, që tani mos është njëjtë, ka ikur në atë botë, gjithsesi ka qenë mbështetje për sërbët atë në atë kohë, edhe konkretisht në konferencën e Rambujes, por them diçka në formë batute, po s'është batutë, ne kishim vendosur ta nënshkruanim marrëveshjen kur shkuam në Paris në pjesën e dytë dhe pinim kafën ato në atë pjesën e hollit të hotelit dhe ishim bashkë me Jakupin dhe me dikë tjetër dhe doli Boris Majorski nga salla e delegacionit të Serbisë dhe sa se theu derën. Dhe unë për shaka po i them Jakupit, Jakup, është puna mirë. Ta le për më zbëna i gardë, jo, po, pse po është puna mirë, thashtë pse a i doli kesh nga... Se kam pranumar veshin. Do më si pas gjitha gjasë nuk është pranumar, do më qëte shaka e imja, po më gjitha dhe ajo pastaj doli e vërtet, kështu që nuk diskutohet se Majorski ka qenë absolutisht në mbështetje të delegacionit sërb, edhe kur ka ardhë në delegacion, kur kemi pas nevoj që të intermediatorët të tre të vinë aty, edhe qëndrimi ti, edhe mimika ti, edhe fjalët ti, kanë qenë krejtësisht ndryshe nga Petriqi dhe Hilli, domor. Është hetuar si kur të mos ishte hiç diplomat. Ajo nuk ka diskutim. Ajo urrejtje ndaj delegacionit. Shiko, nuk po e them urrejtje, por ai qëndrimi hiç i disponueshëm në raport me ne ishte i tillë. Kështu që për këtë gjëra mund të flasim gjatë. Po, atë që e tha, ja ishte me potencuk, këtë që e tha, duke që s'është që në thonë, akoma gjërat që janë pra paskena e kësaj konference dhe unë... Po, ju s'pithoni akoma, unë pjo pysh ju s'pithoni. Jo, është, shiko, të me folë shumë gjatë, dhe në base do i shkruar ato, do i lem të shkruar. Qerek shekulli, do i lem të shkruar, sepse... Akiva do të muha. Jo, ndëruar, fletë për një kulturë politike, sinqerisht, të krejt aty njerëz që kanë qenë aty, sepse në fakt, po të flitëshin të gjitha ato të nënrogoqmet, ose prapa skenet, në base kjo skenë politike e Kosovës dhe tishte akoma me përqarë dhe me të sëpëzuar, kështu që është mirë që është bërështu, është realizuar diçka që kurës është realizuar në histori, të më asë parafërsisht në histori në kombi shqiptarë, atë sa u bë në Rambuje, dhe diçka që nuk e kemi imaginuar. Duhet të them vesh një segment kur kemi shkuar tek Larku në Mons. E kam marrë vesh frikë tash që kemi shkuar në qytetin e Monsit në Francë. Po ju ka thirrë do thot ekstra kështu jo, për unë isha duke ngrënë mëngjes dhe më vjen James Dobbins, kishi thar për siguri kombëtar dhe më thot zoti Buja, për sa mund ti të bosh tash shokët e luftës ti shpejt sepse edhe me him helikopter. Edhe me shkuhet në një vend në një bazë të NATO-s në Francë, sepse Clarkun nuk po e lën me hyrë me uniformë amerikane në kështjell, e ai nuk po don me heq uniformën. Dhe u të bumë në shpejt dhe shkuam pasaj atje dhe për ju them kemi biseduar pak më shumë se një orë, por ajo pritje e ti është diçka që nuk e kam pritur asë njëherë, asë imaginu, sepse në tha me shtjerë, ajo është gjallë, sot, dhe mund të thot, ju lutem, ma kryoni mundësin që unë të godas mi Milošević, sepse nuk e urrejnë ju më shumë se sa unë Milošević, me kretë të punë që i ka bërë gjërë mësot. Do të thonë, ju ka thonë nënshkruani se ai nuk do ta pranoj. Ai nënshkruani. Po ma krijoni mundësinë, ju lutem që ta godas Miloševiçin. Sepse ai meriton gjë të tillë. E gjëra të tjera, po them kjo që nuk janë thon ato gjëra që janë zezon asaj pjese është kulturë e njerëzve. Dugi, kush ka qenë prej ndërkombëtarëve? A kanë qenë amerikanët dhe britanikët ata që e kanë shtyr më shumë konferencën marrëveshjen dhe sa kanë qenë ndërkombëtarët të përqarë, do thotë? Pa tjetër, mos i paqja bërgj, qeverisë amerikane të asaj kohë, me kënë ka pas punë. Në njërën anë, pa vendosmënia dhe pa qartësia janë. Në anën tjetër, mungesa totale e vullnetit nga ana e aleatëve të tyne. Evropian. Pra, dy qeveri kanë qenë që e kam shtyket punë që thëjmë na këtu me gjyks. Edhe për cilat spaku unë e kështu privatisht duna me qenë mirë njohës, me qenë se kon qenë dëshmitar i situatave tila, duna me qenë mirë njohës të njëtën. O qeveria Amerikanë dhe Britanike që i kanë shty këto situata për kunder pengesave që shpesher jo nërë edhe nga ona jonë, edhe nga ona e pa qartësive, nga ona e pa vendosmënis, e shpesher edhe përshka këtë hutimit edhe hutis ma dhe që u shka këtoke. Pra, kishin punë me neve,
na shpeshërs ishim gjendje me mu koordinu njëzëshëm, po ata mërshin mija dhjetra sinjalet ndryshme prej neve shpeshërë, dhe nuk e dishin saktësisht cili o qëndrimi janë. Në anën tjetër ish, natyrisht, delegacioni sërbi, cili e kishat qëndrimin edhe lojën e vetë që e bëjke me aliatë si Rusia, Rusia asaj kohë, edhe mande ishin një grupi shteteve të cilat mas me dëshirë, kishin pas që kjo pun të kryet, ashtu që të kryot kompromisi, të vazhdo Jugoslavia. Pa bombardime. Edhe të vazhdo madje edhe regjimi Miloševićit, i cili tashmë, kjo viti 98-99, i cili tashmë konsiderohi si paq krijues në Ballkan mas marrëveshjes së Daytonit. Pra e vetëmja qeveri, ose të vetëmet administrata që insistonin me bo ato që e përmendi edhe Zoti Hajrizi. E ajo është që regullat e lojës politike të mos shëndrohen në penges për quarjen për para të agendës së drejtësis në Ballkan. Pra ishe vërtet që Milošević ishë nënshkruesi i Daytonit. Mirë po ishte po ashtu e vërtet që aj ishë dhe regjimi ti ishin kriminel lufte. Disa qeverive në kontinentin evropian, kjo nuk ju pengoj, kemi qenë se konsiderojshin që është gjendje e fakteve. Tash qa kime bo, Daytoni është nënshkru, me gjithate pa që o ma me rëndësi, se ideja drejtësisë, cila shpeshër din me qenë jo racionale, mundet me shkaktu gjakderdhje matë mëdhaja, edhe tash Amerikanët hap tazi ishin kundër këti qëndrimi. Mirë po, aty në shtjel, shpesh here, kishin problem me na shpjegu neve në qëfar pozitët rëndë ata ndodhen. Ashtu që edhe natë jemi pak matë arsyshëm, marë parasysh që ata vyshin me luftu në disa fronte në këtë muhabet. Edhe, kësiso i shkojnë tri javë, aty une e shohë, kom qenë dëshmitari situatave kur ndaj nesh spaku, është tregu një durim edhe një konsiderat e jashtëzakonshme. Absolutisht e jashtëzakonshme. Pra ka pas situata kur kanë mujtë këto administrata me e prodhu një arsujetim të njaftushu me thona diçka, po shkojmë shpi. Shka gjopi kësaj konference. Për kundër të gjithave, vazhdojke me këmbën gullësi për pjekja për me e që për para ato që me gjas... Ato që tha Zoti Hajrizi. Ato që tha Zoti Hajrizi. E që të pika, po ka të e ajo mas miri përmbledhët në një frazë, në një deklarat të zonjës Albright, e ajo është për Miloševićin. Kur pa të thonë, aj Miloševići duhet shkën para se unë të shkëj. Po, kjo do më thonë ka qenë... Po, shkurë se pasaj dhe t'japin fjallin. Po, jo, është halë për atë që ta dugi, po e them që kanë ndodhë që zonja e madhe Albright kanë prit të dera delegacionit gjysë morë, gjysë ne kemë martu një komunikat për media. Pa, për sekretarja e shtetit. Po, ajo taj durimi që po e fletë dugi ka qenë durimi jashtëzakonshëm, dhe diçka që duhet ta them që neve delegacionit të UQK-s, Franca na ofroi mundësinë azilit politik. Tash kjo flet diçka tash për atë, për... Qka flet kjo? Flet shumë për atë që qëfar qëllimi dhe qëfar synimi, qëfar objektivi kanë pasë Amerikanët dhe saj kanë pasë mrapat të tjerët për të bërë të realizuar këtë gjë. Po. Su që Franca në tha, ju jenit mirë pritur të rrini këtu, s'keni pse e vazhdoni, sepse është gjendë e rëndë atje, se dishim ne të qëfar është. Su që halli është që Amerikanët kanë pasë objektiv tjetër, Francezët kanë thënë, ati nalim ta këtu, lufta s'vazhdon atje, kjo punë për të thot, krejt ndryshin nga që kanë menduar dhe projektuar Amerikanët. Mja u përmend bombardimet francezëve, gjermanëve, italianëve ka qenë të mërë, apo jo? Joshka Fischer... Edhe tash nuk është simpatike bëllë. Joshka Fischer ka qenë minister jashtëm, a i thejke ndërsy neve, aty në bised, thejke, unë thejke ju mbo minister jashtëm i Gjermanisë, nga një lëvizje radikale, paqësore, thëjke nëse me ndoni që qeveria jenë. Me bombardu, dikan. Ka me e aprovu bombardimin, atëherë gabohëni. Pra në qësi situata... Plus Gjermania ka qenë... Shpeshere bishë. Gjermania pas luftës dytë botërore s'ka pasu drejta, dërgoj ushtrimi kërë jashtë. Hera parë që e kanë zirë një ushtarë jashtë kufive. Po, zotëri, Hajrizi, nga këndvështrimi juaj, dhe më thëmë, po flasim për aleatet, ata problematikat që kanë pasur në ndërmjetëvjetë ose mos pajtimet, do thotë Gjermanët, Francezët, nga njëna anë dhe Italianët dhe nga njëna tjetër Britanikë dhe Amerikanët. Me gjitha të, Amerikanët dhe Britanikët e kanë dalë, e kanë arrit atë synimin të cilin e kanë synuar, apo jo?
I kanë thënë shpesh një epitet Holbrookut si diplomat boldozher. Boldozher i kanë thënë. Në të vërtetë, gjithë diplomacia amerikane është boldozher. Se është diplomacia e një shteti të madh, përfaktues i paqes në botë. Prandaj, kur ata insistojnë të aleatet e tyre, ja arrinë. Ja arrinë, sidomos, kur kjo është në të drejtën e përgjithshme, e në interesin e përgjithshme që të arrijet diçka. Megjithatë, edhe një zyrtar i lartë gjerman, tash e kam harruar emrin, pa të thënë që ne në Kosovë po ndreqim një gabim të madh që kemi bërë në histori. Christian Paul s'ka qenë. Ashtu. Na mbajnë mend. I vetmi e patë... Do thotë kjo është shumë e rëndësia. I vetmi e patë thënë këtë dhe ishte shumë e rëndësishme. Ishte të temë historike, një vlerësim, një deklaratë e një zyrtare të madhë, si do mos e një vendi... Falë se nuk e dëgjohet, ishte Gjermana apo Amerikana? Gjermani. Gjermani e tha këtë deklaratë. Ashtë ma mirë që ishte Gjermani, sepse një zyrtare tjetër i madhë, udhëheqës i Gjermanisë herët, kështë të thënë që Shqipëria është një term geografik. Po nuk përzitëshin fort atëherë. E rujtën paqen. Një tjetër ministër i jashtëm britanik, Eduard Grey, tha, po, e bëm këte me shqiptarët, por e bëm për hirë të paqes, që ta rujtën paqen. Aja paqen nuk rujtë. Nuk rujtë atëherë. Dhe tash, po ndreqe një padrejtësi historike që ishte bërë nga vetë Evropa. Dhe kjo ishte mirë që e thoshte këte vetë Evropa. Në përmjet të Gjermanisë. Aja o tha juve dhe më thënë, a? Jo, e ka thënë publikisht. E ka thënë publikisht këte. Oke, kjo është më rëndësi, pra. Nëse e ka thënë para medjave, atër është kjo... Kjo e ka të guhë dhe qëllimin e përëndimorve, qëfar dhe synimin për... Tash, edhe të konferences të Rambujez, edhe gjitha to që kam për Kosovë. Thuaj atërë që Bill Clinton u kështë e thënë aleatëve, evropian, të NATO-s në përgjithësi, që në qoftë se nuk do të arrim një unitet të NATO-s për sulm kunder forcave sërbe, jugoslave atërë, atërë këte do të bëj vetë Amerika. Edhe Britania madhe. Fundja fundit, a se kështë e thënë këte edhe George Bush i plak? A i friste atër në emën NATO-s, po në emën Shtetet Bashkuarat Amerikës. Dhe po mbaj ende ajo që kështë e thënë aj në atë deklaratën e Krshëndelave, paralajmërimin që i bënd të Serbisë e Jugoslavisë atërshme, që do të ndodhë kjo. Pra ndaj edhe ndodhë një unitet, ashtu si qishtë, po një unitet u arritë. Bile, Serbia kështë e logaritë shumë, sidomos në dështimin e unitetit të NATO-s. Dhe ndoshta mbahej fort, se mund të dhe të këtë pas, ndoshta ndoj premtim dikun, ku dhe dihun, që nuk do të arrijet kë unitet, edhe kam menduar që ishin vetëm kërstime... Boshe. Retorike, ato që ishin bërë për Serbin. Në një mbrëmje të vonë, dikun në Rambuje, Kristofer Hill po thotë, Milošević-i mendon që ne do të bombardojmë disa antena ushtarake të Serbisë në përmajët maleve. E nuk e din, tha, qëfar dimenzionit do të ketë bombardimi. Që në fakt dhe dulë që gjithë Jugoslavia u bombardu. Kështu që dita kërë nënshkru marveshja, duke, ajo pamje e famshën e regjia të lutën, ma që di pamje në nënshkrimit marveshjës këto, o shumë rëndësi, sepse është pamje që ka me metë një histori të Shqiptarëve të Kosovës, kjo pamje. Ju, a keni qenë këtu diku, sigurisht? Mune ju. A ju s'keni qenë aty? Dhe më thamë, ne nuk keni shku, për më në shku marveqen në Paris, nuk keni shku. Jaja. Si dhe qoftë? Jo, unë kam qenë aty, që kam qenë në koridor. Qfarë rëndësie ka kjo duke? Qfarë rëndësie historike ka kjo pamje, si pas jush sot? Po, ndoshta Rama dhëtë. Oke. Dhe të hapë. Po, hajde, zotë Rama. Unë dhe thash që... As ju s'keni qenë këtu, do më thonë, ja. Jo, kam qenë aty, po nuk kam qenë... Në këtë salë s'ke qenë. Po, sepse në fakt, hiq nuk kam qenë të mirë si kësaj këti në nëshkrimi, për një fakt te për të rëndë, që ju e dini mirë, se dash përveç tjerash në kufirin shqiptarë me 2000 forca sërbe.
përveç tjerash, 2000 njerëz që ruajnë kufijnë nga qendrilla ose 2500 nga bufshë. 2000, ç'është më rëndësi, 2500, 5000 sa duhet thuj, po në herë në një rast kur u përmend kjo, Jakupi u pa thënë, po hilliti pa thënë, po mirë tha kush do t'i ruajë ato forca serbe, anë shqiptar, tani shqiptar. Ë ishte një si lloj batute. Batute e zez, po megjithatë ishte kështu. Nuk ka qenë lehtë kjo gjë, me thën drejtën edhe këy në shkrim që tash është historik, tash është shumë simbolik, tash flet shumë për këto gjëra, po megjithatë s'ka qenë hiç e lehtë, po diçka që duhet ta përmend, kjo puna e bombardimeve që për herë të parë në historinë e NATO-s, historinë 54-të NATO-s, që ndodh pa e përfillur fare Këshillin e Sigurimit, anashkalohet Këshilli i Sigurimit, e është ditë mirë që po të shkojnë Këshilli i Sigurimit për ta marrë lehen. Veç mos votimi ose abstenimi i Kinës dhe i Rusis ka qenë i mjaftueshëm, andaj Amerika për herë të parë në historinë e kësaj kreature politike ushtarake e anashkaloi dhe bëri hapin që e bëri, që domethën flet për një çmim tepër të lartë që e ka vlerësuar Amerika se duhet ta realizoj këtë liri. Kur e keni shkruar në shkruaj kjo marrëveshje, a keni ditur që serbët po e refuzojnë? Po, këtu po. Këtu e keni ditë, domethënë, a? Po, është e ditur. Po, atëherë ju domethënë kur e keni shkruar ata 2000 trupa që kanë qenë, keni ditë që nuk do të vlej ai aneks aty. Shikoj, janë shumë lëvizje, pastaj më tutje ne erdhëm në Kosovë, si erdhëm dhe pastaj Albright na mori në telefon 7% dhe po djem të mi fituam. Halo, s'kishim filluar, mori. Në fakt rreziku më i madh. Po, ta them një gjë. Po. Po them po si sepse presidenti Clinton ka thënë pas mëngjesi, para mëngjesi, në mesnat, pas mesnatë, kurdo që të ndodhë gjë më e vogël në Kosovë, duhet të raportoni, duhet të tregoni. Domthonë ishte çaq interesim kulmor i presidentit të atëhershëm Clinton sa ajo e çmoi si fitore, domthonë djemtë mi tha fituam. Ishim larg akoma fitores, po ishte edhe kjo e thonë. Rreziku më i madh që kjo marrëveshje të nënshkruar nga serbët ka qenë 2 ditë para bombardimeve duki, kur ka shku Holbrooku, Clarke, mos gaboj, edhe Neumann, si ka qenë ai Klaus Neumann, ka qenë general gjerman. Ka qenë përpjekja e fundit me bindje Miloševićin. Që do të thot edhe këtu kur është nënshkruar nga ana e delegacionit shqiptar në Paris, edhe këtu s'ka përfunduar krejt procesi. As këtu s'ka përfunduar. Pse? Jo, me qenë se na përsëris kemi qenë të sigurt nëse Miloševiqi e nënshkruan ose jo. Me rëndësi aneksi ushtarak ka qenë aty apo? Aneksi ushtarak ka qenë. Ka qenë me rëndësi. Mirë po marrveshja Rambujes, ka qenë Kosovën e sheh pjesë integrale të Jugosllavisë. Ka lënë të dëshiruar po. Edhe këtë e ki vërejt mirë, do të thotë 2 net para 24 marsit, Miloševiq 22 mars ka qenë po. Qashtë, Miloševiq e ka vizitën e fundit të profilit nalt. Natë ku, Holbrook, Neumann edhe Clarke. Edhe ata i thojnë që kjo është takimi i fundit edhe përpjekja jonë e fundit. Me Clarkun e liber, e thot, unë e kam lexuar librin e Clarkut, të bësh luftë moderne, i thot Miloševiqi tekstualisht kështu. A e dini, zoti Miloševiq, që në qovë se ju nuk e pranoni marveshjen, dhe ne këthemi pa marveshje në Washington, do të pasoj bombardimi. A i ka thonë po e di. Edhe këtu ka përfundu, thot biseda, e kam pa që a njeri nuk e pranon këtë marveshje, edhe Clarku e thonë, deri në moment fundit. Deri në moment fundit, po thonë, minutat e fundit, si thonë... Edhe administrata amerikane, deri në moment fundit, është përpjek që... Mos të shkojnë luft. Ta dëshmëj, para aliatëve të vetë, që do mos evropian, që nuk është lufta qëllim i pa tjetër i qeverisë amerikane. Lufta është pasoj, jo synim. Mirë po, pasoj shumë e mundshme, marë parasysh kush është në pushtet në Beograd. Po me zëdha të përpjekjet nuk kanë reshtur deri në momentit para bombardimeve. Andaj, e unë e pajtona këtu edhe me Zotin Buja, me Zotin Hajrizi, në shkrimin Paris ka qenë një sfid edhe një presion tepër i madhë për delegacionin shqiptar, me qenë se je ka në shkru një dokument i cili formalisht ty po të mbon të robnum, formalisht me dorë të onde për në shkru. Pra duhet me pas një aftësi shumë të madhe të besimit. E na ishim shoqënia e cila si shmësrumi nxon besë dikujt. Ka pas që kanë qenë hera parë kur ti vyshe besimin në mbijetesën tënde edhe shoqënore edhe mbijetesën tënde personale vyshe milion në durt dikujt. E ajo ka qenë në durt e aleatëve tu të cilët sot duhet me pranu, të cilët kanë qenë aty pranesh në momentet matë erta të historisë tonë, edhe
gjeneratën teme është këtë me pyt nëse ka ndoni qëndrim kritik mbi, për shambull, ndërhyrje që i bënë administrata amerikane, ose nëse është, është kështu korekte, ose jo korekte, ndaj nesh, mas lufte, është këtë me pyt gjeneratën teme, me qenë se kur jetë dëshmitar, e një situate kur fatin tënd personal, të familjes e krejtë shoqënisë tonë dhe t'i e lënë në durë t'yne edhe ata t'thojnë don't worry about it, t'thojnë moski gojle. Atëhere, ta ki me dhonë tjetër përveç që na në një mënyrë e kem pas një fat i cili nuk i busqesh shumë popujve, s'paku gjatë jetës e një njeri, nuk shesh shumë kësi raste. Me gjithatë në popull është mirëprit marrëveshja kur është në shkuar, zoti Hajdizi. Do të populli, ndoshta edhe për shkak të presionit, luftës, gjakderdhjes, vrasjeve që ndodhin vazhdimisht, ishte një lloj shpresë, domethënë, unë vetë kam përjetuar si një djalë 17 vjeçar, unë dhe familja ime dhe gjithë atë ku rreth ku kam jetuar. Në një farë forma është duartrokit kjo marrëveshje, edhe pse ne nuk e kemi ditur çfarë përmban saktësisht ajo marrëveshje mbrenda, s'kemi ditur ta analizojmë atë, po ju e keni ditur. Qytetari i zakonshëm, domthonë i mjafton të që për herë të parë në historinë e saj për Kosovën po organizohej një konferencë ndërkombëtare. Po. Dhe ku ishin të impenjuar jo vetëm shtete mike, po të gjithë liderët botëror në krye të shteteve më të mëdha të botës. Kjo ishte e para. E dyta, ata shenin një solidarizim në rritje të bashkësisë ndërkombëtare me luftën e drejtë që po bënte Kosova. Ata shenin rëndësinë historike të konferencës si një kthesë e fortë historike që po orientonte Kosovën drejt lirisë dhe pavarësisë. Ata shenin, domethënë, të ardhmen e lirë të shqiptarëve sot a nesër, s'ka rëndësi, kryesorja ishte orientuar drejt një përfundimi në favor të interesave dhe aspiratave shqiptare. Ishim përpjekë edhe të sharojmë sa ishte mundur edhe politikën edhe ushtrin që ata pastaj të përhapin këtë shpjegim edhe të tjerët, se ishte pa mundur, ne nuk mund të organizonim referendum ose të dalim edhe të bëjmë diskutim publik me qytetarët, por kishin shkuar me gjithatë edhe në përmjet medjeve, ashtë sa kishim, idet e pranuara në Ramboje dhe synimet që kishte Rambojeja. Kështu që në përgjithësi po, u prit mirë edhe nga faktori ushtarak, edhe nga e politik, po edhe nga qytetarët. Gjithnjë me bindjen dhe shpresën se në një të ardhme, jo të largët, e fundit letishte 3 vjeqare, që do të zhidhej definitivisht statusi i Kosovës duke undarë përfundimisht nga Serbia dhe për të pavarësuar ose dhe për të bashkuar. Ky ideal nuk ishte vdekur atëherë, s'ka vdeka sëtë. Ideali i një popullit të ndarë për bashkim kur nuk shuhet, kur nuk vdes. Ishin të bindur për këte, po Rambojeja ndali luftën. Rëmbëjeja e hapi rrugën e hapërimit për parat Kosovës drejt pavarësis dhe këto ishën të mjaftushme për të qenë të knashur me këte. Në fakt, Rëmbëjeja nuk e ka ndalë luftën, po e ka fillu bombardimet, marveshja kumanohës e ka ndalë luftën, ashtu ka qenë, por... Po mund të themi që Rëmbëjeja e ka ndalë luftën. Hapi parë drejt... Se po të mos ishte Rambujejës, do të ishte asë Kumanova. Po, s'kishtë ndodhë asë bombardimë dhe asë Kumanova, e vërtet. Atëherë, Rambujejës, qëllimi Rambujejës për Evropën, së do mos, ka qenë nalet lukta. Jacques Chirac, presidenti francez, në natën e parë, kër shkuam, ishim bashkë delegacioni sërbë dhe shqiptarë. Kër e bënë atë hapjen aty të... E bërë hapjen në Paris, pas taj ullëtum për Rambujejës, tha mes tjerash, në kontinentin tonë, ne nuk duam luftë. Po, e vërtet. Dhe ishte e thënë bukur, ishte e thënë fuqishëm, dhe ishte e thënë nga një shtetë që tradicionalisht kishte qenë aleati Serbisë. Dhe kjo ishte e mirëpritur për ne, sepse luftën nuk i këshim nisur ne.
luftën e kishte filluar Serbia për qëllimet e saj ekspansioniste robruse për Kosovën dhe jo Kosova. Kosova po luftonte sepse ishte e detyruar të luftonte për të shliruar, për të mbijetuar, për të shpëtuar. Kemi edhe 5 minuta komplet, kështu që po e përfundojmë. Në fund, po duhet me përmend edhe Adem Demaçin, zotri Buja. Ai ka qenë, do më thonë, komplet kundër kësaj marveshje. Nuk e ka pranua këtë marveshje. Ai në faktikisht ka pasur të drejt, në qovë se e analizëm marveshjen dhe blëndësin e saj, ja? Ka pas të drejt. Por nuk ka pasur të drejt në ato rrethanat cilët është gjendë, do më thonë, Kosova, raport me bashkësinë ndërkombëtare e kështu me radhë. Çfarë vlerësim jep nga ky prizëm, nga 25 vjet gati pas, 24 vjet? Shiko, unë atëherë, kur ka shku Hashim Thaçi nga Rambujeja në Ljubljan për të atakuar Adem Demaçin, nuk e kam të mirë për këtë fakt, për faktin që e kam ditë qëndrimin e bashkës Adem, sepse kush ka mundur të ketë logjikë racionale dhe normale dhe të pranoj 10 pikshin para prak, para se shkohet në Rambuje. Ai që ka dashur lirin, ai që ka dashur bashkimin kombëtar. Kjo ka qenë e shpjeguar për Basan Adem. Kështu që shkurja e Hashimit për të biseduar me Basan Adem Ljubljan, unë kam qenë sigurt që aty nuk ka me lëviz gjë nga pozicioni që ne kishte delegacioni, por megjithatë u bani respekt, ju bani respekt Basan Adem dhe u bën mirë që ju bën respekt, po unë se të mirë atëherë. Dhe vazhdoi konferenca ashtu siç vazhdoi pa dashur me thonë që su respektua mendimi i ti, por në fakt vazhdoj rjedhën konferenca ashtu si që ishte para pa dhe si që ishte fuqizu dhe fuqizoj vazhdimisht nga alatet të ndërkombëtare. Po, Dugi, a mendoni që kanë bërë mirë shqiptarët që kanë shkruar këtë marrëveshje? Absolutisht. Do të thotë, sot na mundemi me musil karshi kësaj marrëveshje duke e kontestu për mbajtjen e saj edhe duke ja prodhu për vetit për shtypjen që ka ekzistu alternativa. Ka pas alternativë tjetër. Po na që jemi bashkohanik të asaj situatë, na e dim që alternativa ka qenë një kalimi i shoqënisë tonë në për një tragedi çfarë ka qenë ajo e Bosnës. Rrugën e ferrit. Që ti e kishe një mundësi ta ti përjetosh tragedit që ndodhëshin 2-3 vjetë ma herët në për vende si Srebrenica, si Gorazde. Edhe kishe mundësin me besu që kjo është alternativa ose mundësia e vetme. Mendoj që ka qenë guzim i malë nga ona e delegacionit, mendoj që ka qenë me zate në fund, është arrit një vedije e koordinume delegacionit mbi edhe peshën historike, edhe mbi rëndësin, edhe mbi faktin që nuk ka alternativ tjetër ma të efektshme se kjo. Edhe mendoj që thojnë simbolikisht edhe po që se ish këthy koha edhe një herë edhe kishim qenë në situatë njëjt, mendoj që kishim vepru njëjt. Po, unë i falendroj shumë që keni gjithë kohë me qenë pjesë e këte emisionit dedikuar 24 vjetorit në shkrimit marveqës Rambujes, ishte krasi që po ata në studio. Falendirit shumë. Falendirit. Të nëruar shikus, falendirit a ju që në ndoqët në këtë emision kushtuar 24 vjetorit të nëshkrimit të marveqës Rambujes. Ne shemi të djelen tjetër, mirëmbeqë.